Përshëndetje. Takohemi sot në lëndën e gjuhës shqipe të klasës së katërt me temën e sotme Tregim për vitin e ri. Viti i ri është një festë tradicionale e cila nis bukur, sidomos për fëmijët. Është një festë e cila mban brenda traditën, mban brenda shpresën, dhuratën. Është një vit shpresë për një vit të ri, më të bukur se ky që sapo kemi kaluar. Tema për sot është tregim për vitin e ri. Fjalët kyçe, të cilat ne do t'i ndeshim sot, janë fjalët plaku i vitit të ri, dëshira, festa, dhurata, pema e vitit të ri dhe urimet që ne shkruajmë për këtë fest. Nis me pyetjen, çfarë dim ne për vitin e ri? Viti i ri është një festë tradit. Është festa ku gjithë bota feston. Festë ku urohet dhe dëshirohet me mira për vitin që vjen. Është argëtim, është dhuratë, pushim, shpresë për një jetë më të mirë. Mendohet se historia e festës ka filluar në Kinën e Largët, por ne festojmë janarin, sepse romakët e vjetër e kam pas si fillim të jetës dhe kam festuar në një janar. Kështu që duke qënë se festojmë sot në një janar, ne kemi marë festën që festohet në, nga romakët. Nisim me pyetjen, gjithmonë e bëjmë të pyetje, unë imaginoj, imaginata e fëmijëve është shumë e bukur, është ajo që na qonë kudo dhe na sillë për para të pabesueshmen. Imaginoni sikur është nata e vitit të ri. Një natë festive, plot drita, plot surpriza. Pra, çka dëshironi ju për këtë natë, ose çka t'ju afroi kjo natë, e kryoni me imaginatën tuaj. Nga imaginata juaj do vi një plak i vitit të ri, ashtu si e mendoni ju, ashtu si e dëshironi ju, dhe në një fletë vizatimi, ose në fletë formati, ju do vizatoni ashtu si e ndjeni, ashtu si imaginoni vitin e ri. Dhe kjo do jetë një detyre juaja të cilën ju do ta pasi ta vizatoni, do ta vendosni në një kënd të shtëpisë dhe do t'i tregoni prindërve tuaj me shumë dëshirë se si imaginoni ju vitin e ri dhe çka prisni nga ky vit i ri. Viti i ri është një vit, do më thënë ku ne, sa herë që përmendim fjallën vit i ri, fillojmë dhe shprehemi shumë. Themi shumë fjallë në lidhje me të, e para festohet më 31 dhjetor, është viti ose dita ku ne përcjellim një vit të vjetër dhe mirëpresim me shumë dëshirë një vit të ri. Është simboli i vitit të ri është pema, e cila zbukurohet, vendoset jo vetëm në shtëpitë tona, po dhe në qendër të qytetit. Është njerëzit dalin në sheshet për të festuar, marrim dhurata pafund dhe me si mirë presim në fakt to dhurata. Por është edhe një vit ku ne shpresojmë dhe duhet të marrim përgjegjësi të reja mbi vete. Pra të gjitha këto do t'i shikoni këtu dhe ju mund të shtoni të tjera fjalë të cilat lidhen me vitin e ri. A e dini se? Atëherë lind një pyetje, cili është shteti i parë që mirëpret vitin e ri? Në datën 31 dhjetor ne bëjmë gati për ta pritur atë në orën 12 të natës. Ndërsa ishulli Tonga, i cili ndodhet në pjesën afër shtetit australian, është ishulli ose vendi i parë i cili mirëpret vitin e ri. Dhe është në orën 12 të drekës me orën tonë lokale. Por fishekzjarët ndizet në Sydney në Australi dhe prandaj ky quhet shteti i parë që feston atë. Më pas vjen Europë dhe ne e festojmë në orën 12 të mbrëmjes së 31 dhjetorit dhe më pas kalojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i fundit që feston është ishulli Bakër në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra vende të ndryshme e festojnë ndryshe ndikuar nga vendosja e tyre dhe pozicioni i tyre gjeografik nga lindja në perëndim. Pra vjen nga lindja dhe shkon në perëndim. Kemi vende të cilat e festojnë në dimër, disa e festojnë në verë, por gjithmonë festa ngelet
fest shumë e bukur. Bëjmë disa pyetje. Çfarë mendojmë ne për vitin e ri? Po të shikojmë me kujdes pyetjen e parë. Shikojmë se cilët besojnë më shumë te festa e vitit të ri. Besoj të gjithë ju duhet ta dini që besoni vetë ju. Pra, janë fëmijët ata që besojnë më shumë te festa e vitit të ri, se presin ato dhuratat e pafundme që dorohen nga kush do ta mësojmë pak më vonë. Shikojmë me kujdes, jemi te pjesa tjetër. Lind një pyetje tjetër. A besojnë të gjithë fëmijët? Kjo është një pyetje që lind të gjithëve. A besoni të gjithë ju? Shikojmë me kujdes dhe themi jo. Nuk besojnë të gjithë fëmijët. Disa besojnë dhe e mirëpresin me shumë dëshirë dhuratën, disa të tjerë besojnë se këto dhurata i sjell prindi i tyre, gjyshi, daja, tezia, pra të afërmit e tyre. Kush ka të drejtë, do thoni ju? Do ta shohim. Se cili prej jush do ketë atë pjesën e dhuratës nga një afërm ose nga baba gjyshi vitit të ri. Cili mendoni ju se është viti i ri? Unë kam kthyer një përgjigje time. Një njeri që mendon që fëmijët do të jenë gjithmonë të lumtur. Dhe një pjesë të lumturisë fëmijët e marrin nga dhuratat e tyre dhe ky vit, kjo ditë do të jetë simboli i dhuratës, simboli i lumturisë së fëmijëve. Pjesa që do lexojmë sot është një vit i ri ndryshe. Do të thonë çfarë do shikojmë te kjo pjesë? Ngjarja ndodh në një ishull në të cilën ishin fëmijë nga të gjitha kombet. Pra, ishin fëmijë me ngjyra të ndryshme, të bardhë, të zinjë, të verdhë, dhe secili prej tyre kishte e mirëpriste me dëshirë në vitin e ri. Mësuesi i tyre ishte këmbëdruajti, e kishte marrë të emër sepse kishte qenë dikur detar i vjetër dhe në det gjatë një stuhie e kishte humbur këmbën dhe kishte vendosur më pas një këmbë prej druri. Ai jepte atyre mësim dhe gjatë gjithë kohës i ndihmonte fëmijët, qëndronte pranë tyre, mësonte dëshirat e tyre dhe në një diskutim që bën, a ekzistonte apo jo baba gjyshi ose plaku i vitit të ri, ai mbështeti fëmijët të cilët mendonin se besonin se plaku i vitit të ri ekzistonte. Kishte nga ata mosbesuesit. Dhe këtu është një personazh i cili nuk besonte. Çfarë ndodhi? Në natën e ndrimit të viteve, pikërisht ky mësues u vesh me rrobat e babagjyshit dhe erdhi me varkë. Sipas filmave dhe legjendave ne themi që plaku i vitit të ri na vjen me slit, me drerët e tij dhe domethënë vjen nga lart nga qielli, ndërsa në këtë rast ai erdhi nga deti, erdhi me varkën e tij. Dhe në momentin, kur fëmijët po prisnin, gjithmonë ata po shpresonin që baba gjyshi i vitit të ri të kishte pamjen e secilit prej tyre, ngjyrën e tyre. Dhe kur erdhi, të gjithë u habitën, sidomos ai djali i cili nuk besonte se do të vinte plaku i vitit të ri. Por ai erdhi dhe në momentin pasi shpërndau dhuratat, panë se fytyra e tij nuk ishte as e zezë, as e bardhë, as me ngjyrat të tjera që kishin fëmijët, por ishte e kaltër, pra si asnjë prej tyre. Fëmijët u habitën, por në momentin kur ai i dhuroi dhuratat, ishin shumë të lumtur dhe pasi i dhuroi dhuratat, ai u largua. Por në momentin që u largua, ata panë që plaku i vitit të ri ishte me këmbë prej druri. Dhe të gjithë u habitën. Si mendoni ju, pse u habitën ata? Pasi të lexoni tregimin dhe do nxirrni konkluzione të ndryshme dhe do ta ndani atë me paragraf, ne do shikojmë tiparet e plakut të vitit të ri. Atëherë, gjithmonë në përfluorimet tona, plaku i vitit të ri dhe në filma që kemi parë dhe kudo, është me mantel të kuq, me mjegër të bardhë, dhe me një pthesë të madhë të mbuluar me lodra. Atëherë, pyetjet që lindin janë, si ishte viti i ri në tregimin tonë? Përse ai ishte i kaltër? Plaku i vitit të ri me kë ju ngjante?
Pra janë pyetje të cilat ju I lindin dhe ju do t'i përgjigjeni pasi ta lexoni mirë tregimin për plakun e vitit të ri. Që nga titulli do shikoni që ai është një plak I vitit të ri ndryshe nga të tjerat. Te teksti një plak I vitit të ri ndryshe, ne do të shohim ose ju do të dalloni që janë këto pika kryesore, ishulli I largët kishte fëmijë me kompozi të ndryshme, mësuesi kishte këmbë të drunjta dhe fëmijët të gjithë dëshironin që plaku babagjysh ose plaku I vitit të ri të kishte ngjyrën e lëkurës së tyre. Pyetim mbi tekstin. Pra sa herë që lexojmë një tekst, ne duhet të hartojmë ose të na lindin pyetje rreth tij në mënyrë që ne ta kuptojmë sa më mirë. Duhet të përgjigjemi këtyre pyetjeve, duke I rikthyer edhe një herë leximin të tekstit. Atëherë kemi pyetjen e parë, si ishin fëmijët që popullonin ishullin ose që banonin në ishull? Atëherë përgjigja juaj do të ishte që po, fëmijët ishin nga kombe të ndryshme. Komb ju e dini çfarë është, është një grup shoqëror I cili jeton në një territor të caktuar, ka një lidhje me tradita, me kulturë, me zakone dhe të gjitha këto së bashku formojnë kombin, siç është kombi shqiptar. Pavarësisht se ku shkojnë shqiptarët në çdo vend të botës të shkojnë, përsëri ngelet kombësia e kanë, kombësinë e kanë shqiptare. Atëherë në këtë ishull banonin fëmijë nga kombe të ndryshme. Pyetja e dytë që na lind është a besonin fëmijët të gjithë në ekzistencën e plakut të vitit të ri? Gjatë leximit ju do të ndeshni që një nga personazhet I cili I vuri në sikletë dhe I trishtoi fëmijët e tjerë që besonin, tregoi që nuk ekziston. Ai është krijuar për të lumturuar bebet që nuk kuptojnë, ndërsa të rriturit ose ne që jemi fëmijë të rritur ose ju nuk duhet të besoni tek ai. Por a është e vërtetë apo jo, këtë nuk e dim, do ta lexoni tek pjesa e leximit. Pyetja e tretë është çfarë ndodhi kur plaku I vitit të ri erdhi pranë fëmijëve. Atëherë kur vjen një plak me dhurata, me një thes të madh, pra sjell te ju dhuratat. Ju I mirëprisni dhe lumturoheni shumë nga ato. Gjithkusht e mirëpret një dhuratë. Atëherë në fund të tekstit ju do të shikoni se ishin dy çudira të mëdha që pan fëmijët e këtij tregimi, pra ishte e para që ai kishte lëkurën e kaltër dhe erdhi nga deti me varkë dhe jo nga lart me slitën e tij dhe e dyta e kishte këmbën e drujtë. Pikërisht nga këto të dyja ju do të lindi ajo përgjigja ose ju do arrini në konkluzionin që pse është ndryshe ky babagjysh ose kush ishte ai. Jan pyetje që na lindin vazhdimisht, mësuese. Dhe ne I kthemi edhe I rikthemi tekstit për duke e lidhur me veten tonë. Po ti, kur ke qenë I vogël, çfarë të kanë thënë gjyshërit? Atëherë, nga gjyshërit lindin gojdhënat ose legjendat e plakut të vitit të ri. Dhe pse lindin? Sepse gjyshërit I duan shumë fëmijët, niprit dhe mbesat e tyre, dhe në këtë rast ata krijojnë me fantazinë e tyre plakun e vitit të ri për të surprizuar, për të lumturuar fëmijët dhe për të dhuruar sa më shumë dhurata. A të pëlqen pavarësisht të vërtetës, do më thënë, ekziston apo jo viti I ri, a të pëlqen kjo gënjeshtër e bardhë dhe gjyshërve për të lumturuar fëmijët? Gjithse cili do t'i pëlqente, edhe mua mund të më pëlqente. Si e gjykon veprimin e njeriut që mori rolin e babagjyshit për të gëzuar fëmijët? Atëherë, tashmë ju e keni lexuar tekstin dhe keni nxjerrë një konkluzion që babagjyshi I vitit të ri ishte thjesht mësuesi I tyre, I cili I donte shumë dhe për t'i lumturuar ata krijoi ose bëri rolin e babagjyshit dhe solli atyre dhurata pafund, por duke sjell një stil tjetër, një ngjyrë tjetër të plakut të vitit të ri dhe një rrugëtim tjetër të tij. Dhe a ka rëndësi ngjyra e lëkurës? Jo. Kjo nuk ka rëndësi. Të gjithë jemi të barabartë dhe të gjithë kemi të drejtën për të qenë të lumtur, sidomos ju fëmijët. Analizojmë tekstin.
Lind një pyetje dhe kjo pyetje që lind është a të pëlqeu ty mbyllja e tregimit? Në qoftë se ju do thoshit përgjigjen po. Pse? Ose jo. Pse nuk të pëlqeu? Pra të gjithë ju që keni kthyer përgjigjen po, do thoni argumentet pse ju pëlqeu. A ju pëlqeu që një prej mësuesve u bë babagjysh i vitit të ri? Juve që nuk ju pëlqeu ose do donit një përfundim tjetër, shkrueni atë dhe përsëri argumentoni se pse nuk ju pëlqeu. Këtë do donit ju të ishte plaku i vitit të ri. Secili prej nesh shpreson. Mesazhi i pjesës. Njerëzit duhet të jetojnë në paqe, në lumturi me njëri tjetrin, pavarësisht ngjyrës së tyre të lëkurës. Pra, të gjithë ne kemi një ngjyrë dhe një origjinë, por të gjithë kemi të drejtën për të qenë të lumtur, për të përjetuar, për të festuar, për të lumturuar në çdo moment. Si detyrë shtëpie, pasi ta keni lexuar të gjithë pjesën, do shkruani a keni besuar ju kur keni qenë të vegjël dhe si keni imagjinuar plakun e vitit të ri. Kjo futet në fantazinë, imagjinatën dhe në dëshirat tuaja të fshehura. Atëherë, duke ju falendëruar për vëmendjen, ju uroj ta kaloni sa më mirë.